Donald Veshaj ditën e sotshme poston video duke bërë një tatu të ri në trupin e tij. Por, për cilin e ka këtë tatuazh të ri? A do ta tregoj ai për fansat? Mos mbase ky mund të jetë një dedikim special për Bora Zemanin apo diçka tjetër. Të shohim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Se çfarë do të tregoj Donald Veshaj me tatuazhin e ri që po bën në shpatulla? Thank you.